Mirëmëngjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë të mërkurë, datë 17 janar, për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9. Cilat janë temat kryesore që ne do diskutojmë sot dhe të ftuarit me ne në studio e mësojmë tani. Në emisionin 7:05 do të ndiqni vrasja e Oliver Ivanović dhe pasojat e mundshme në Kosovë dhe Ballkan. Në studio me ambasadorin e Kosovës në Shqipëri, Sylle Ukshini. Paqartësitë e biznesit që pritet futet në skemën e TVSH-s dhe çfarë duhet kenë parasysh. Në studio me Irisago nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve. Zgjedhjet në FSHF dhe përballja e dy rivalëve për postin e presidentit në lupën e analistit Ermal Tahiri. Rreziku i fruthit dhe komplikacionet e gripit, çfarë duhet patur parasysh dhe kush duhet bëj kujdes? Ndjekim siglën dhe rikthehemi në studiot me titujt kryesor të gazetave. Vlera financiare, kompenzimi sot afati fundit për pronarët, ky është krye artikulli i gazetës Panorama për ditën e sotme. Sot skaton afati për të gjithë pronarët me vendime të vitit 1996 që nuk janë dakord me vlerën e kompenzimit. Si preket ankimimi deri në Strasburg, lexoni në faqen 7. Dokumenti sekret në 91-shin e sigurimit, Azem Hajdari letër vëllait, po humba, zgjedhjet do t'ike në SBA. 3 ditët e yllit të mëngjesit Rama, vepra e Skënderbeut, Vizion ardhmërie. PS refuzon ndryshimet kushtetuese, Basha jemi pro reformës. Meta, të hapim negociatat me BE-n, koha për dialog. Punësimi mësuesve të rinj ndryshon skema e rekrutimit. Milo, pse Rilindja përdori Skënderbeun për rizgjimin kombëtar? Shqipëria që s'duam nga Fatos Lubonja. Po tani, kush e ka radhën? Nga profesor asistent doktor Rezana Konomi. Shteti fiktiv, qeveri fiktive nga Klevis Balliu. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për sot. Shekulli, sa i miri po i lë lekët në fushat, përgjimet, implikimi ish ministrit të brendshëm, bisedat me Sabaudin Çelaj dhe Mojsia Bilet, se këta qanin hallin tani se. Roli që kishte Kushëriri dhe Nipçja në qeveri, frika se është i ligë dhe kush është ai si për ti. Keqardhja për 20 milion euro që lë sa i miri për votat dhe byzylyqet me diamant për nënën dhe gruan. Protesta për inceneratorin, kokdhima në vëri, të rezistojmë kundër ekomafias. Kreu i zgjidhjes mbështet protestën e banorëve. Evangjel Bita tregon problemet me ndotjen dhe frikën prej plerave. Koment nga Fetiz Zeneli, zgjidhja dhe formula e rritjes dyshifrore. Kontrolli, emrat, nis vetingu për 36 gjyqtarë dhe prokurorë të tjerë. Gilmando Dani, miqësia me Shullazin dhe çeqjet e Ylvi Beqajt. Dëshmia e krahut të djathtë të Emilianos për njohjen me biznesmenin, pse i mori çeqjet e shumë përfolur që u mbushën nga Beqaj. Muharrem Salihu, autostrada Durrës-Prishtinë Nish të kaloj nga Medvegja. Atentati në Mitrovic, vritet politikani Oliver Ivanović, tension mes Serbisë dhe Kosovës. Udhëheqësi serbu qellua me armë zjarrit dje në mëngjes në veri dhe vdiq në spital. Ndërpritet dialogu Prishtinë-Beograd, reagimet. Ferit Duka, historiani, meraku im, ndriçimi i rinisë së Skënderbeut janë këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme. Ndalimi tashmë te gazeta shqiptare, ishte për ndjekurit u hiqet dëmshpërblimi 300.000 vetave. Në bire çikan, ndryshimet në ligj, trashëgimtarët rrezikojnë të humbasin të drejtën rikthim në luftën e klasave, kreu i PD-s Basha, akti papranueshëm. Vrasja e Oliver Ivanovićit shënje frymësëndarjes nga Baton Haxhiu për një këshill mbar kombëtar për vitin e Skënderbeut nga Recep Qosja. Grabitja e bankës të hipotekave, dëshmitarët i vuri pistoletën në kokë punonjëses. Vritet lideri serb në Mitrovic, Oliver Ivanović, gruaja di kush e ka vrarë. 416 vende të lira pune në mjeksi, lista e plot, Ministria e Shëndetësisë, udhëzimit, dokumentacioni që duhet të dorëzoni. Ilir Meta, koha për një dialog strukturor për çeljen e negociatave. Gilmano Dani, Ylvi Beqaj ma prezantoi Shullazin në shtëpinë e tij. Çfarë më tha? Peshngritja mbulohet nga turpi, Romela sërish me doping, federata hesht. Zhbëhet suksesi. Gjensila Pere do vija me skena erotike në një film, çunat si karta krediti. Të ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare. Ç'bën kjo vajza? Është modele. Aha, okay. Shqiptaria.com ishte për ndjekurit, trashëgimtarët kush pritet të mos marrë dëmshpërblimin, ndërpritet procesi i dëmshpërblimeve, skemat që po diskutohen nga qeveria për ishte për ndjekurit politik.
Atentat në Mitrovic, vritet politikani serb në Kosovë, Oliver Ivanović. Situatë e tensionuar, Beogradi të rritë delegacionin e negociatave nga Brukseli. Kosova, Shqipëria, ndërkombëtarët dënë nash për aktin. Zhdukja e Artan Leshit, dëshmia e vllajt të dëshdukurit, si më vran baban dhe xhaxhan. Albert Leshi rrëfen se dyshon se i vllai është rrëmbyer dhe vrarë për hasmërinë në Angli. Josefina Topalli, Rama Basha po qeverisin si pas paktit të 18 majit. Lulzim Basha është bërë ortak i oligarkëve. Marrëveshja e 18 majit ishte për 14 milion euro të Pallatit të Vjerrit. Marrëveshja Rama Basha, dokumenti i PS-s, pakti 18 majit ka përfunduar që në nëntor. Kreu i grupit të PS-s në kërkesën e 14 nëntorit për shkarkimin e zgurit deklaroi marrëveshjen e prishur. Kampionja e botës, tronditet peshngritja, Romela Begaj del pozitive me doping, shkeljet në FSHF, flamurtari kallëzon dukën në prokurori për shoqatat fantazmë, autoritetet franceze, profecia apo iner, kruaja kryeqyteti Skënderbeut, themeli i një Europe të re, janë këto titujt kryesor të shqiptarja.com për ditën e sotme. Ndalemi tashmë tek dita si u bë libra fletork, komedia politike e Benit dhe Mozës, projekti që lindi si një ide ambicioze dhe vdiq pa u bërë ende parti. Fletët e grisura të libras dhe tretja pa gjumë e liderit Blushi, autopsia e një dështimi të paralajmëruar dhe analiza një mashtrimi politik nga pension të mbar hileqartë, gjërat e përdorura që hidhen në kosh. Pse u vra Ivanović, në gjurmët e një krimi që ngre shumë pikpyetje, detajet e ngjarjes dhe dy analiza mbi ato që mund të sjellë në Prishtinë, Beograd dhe Tiranë, vrasja e kreut të serbëve të Kosovës. Dialogi mirë strukturuar për çeljen e negociatave nga Ilir Meta, dokumente, taksa dhe tatimet që mund të paguani online. Skandali i pronave në Kuneva Interlezhës nga Viktor Malaj, tjetërsimi pronave në Kuneva Interlezhës, investigimi i cili u la në harres, ku njeriu që nuk dëgjosh prokurori që po heton çështje. Gjithmonë prokurori s'din që të fundit janë që dopingu në peshngritje, prisni testin, pastaj puthni flamurin. Koço Tothi, Iko dhe Lisi më i lashti i Labovës nga Arbenduka, këto ishin titujt kryesorë të gazetës Dita. Shkojmë tek tema. Ekzekutohet lideri serb në Kosovë, dyshime për skenar destabilizimi në një vrasje që mund të trazoj Ballkanin. Mero baze, vrasja shqiptare e Oliver Ivanovićit. Armand Shkullaku duhet një makinë për të çuar Edi Ramën në shkollë. 27 janari si provokacioni i fundit i Lulit dhe Monikës. Ku buron qetësia e Edi Ramës përballë 27 janarit nga Alfred Peza. Në Tiranë rikthehet treni, lidhje e re edhe me aeroportin e Rinasit. Se kisha hallti se s'ka stacion treni. Te ku do ta bëjnë këtë stacion e trenit është halli tash? Në Kashar. Po, jemi pa thot në Tiranë. Kashari në Tiranë është tani, me Tiranën e Madhe. Me Tiranën e Madhe, ëh? Atëherë, stacioni i trenit të Tiranës do të rivendoset në vendin e tij historik. Vendi historik nuk është Kashari. Komisioni Parlamentar i Ekonomisë miratoi shtesën e grantit me masën 112.000 euro me qëllim financimin e projektit konceptual për rehabilitimin e linjës e kurudhore në seksionin terminali i transportit publik Tiranë dhe stacioni trenit Tiranë. E kupton apo jo? Drejtori i politikave dhe strategjive Thimio Plaku shpjegoi dhe ndryshimet e marrëveshjes me Bergh. Edhe ka sqaruar ky zoti Thimio. Antena brenda familjes, zbulohet misteri pse u zgjodh kënga Lufta mbaron po të duash ti. Në vend të një Ave Maria për inxhinierin Ismail Farka. 32 deputetët që kanë mbaruar studimet jashtë, por që nuk u njihen diplomat mes tyre dhe Lulzim Basha. Nga unaza prej diamanti 11.000 euro te kompania e krijuar para një jave nga kunati i tij. A është Lulzim Basha politikani më i pasur shqiptar? Ç'mendim ke ti? S'kam asnjë mendim. Josefina Topalli, Basha është bërë bedeli qeverisë dhe ortaki oligarkëve. Vizion të qeverisë me Ramën sipas paktit të 18 majit. Janë këto titujt kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme. Ndalemi tashmë tek Mapo, krye prokuroria s'ka kompromis, mazhoranca refuzon amendamentet e PD-s. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja tha se nuk ka dhe nuk do të ketë asnjë lloj kompromisi në kurrizë të kushtetutës. Basha nuk ka arsye qoftë logjike, por qoftë dhe juridike që mazhoranca të mos marrë parasysh amendamentet që ne kemi përgatitur për sa u përket akteve nënligjore të funksionimit të KLP-s dhe KLG-s. Lexoni plot në faqen 3. 12 kisha në Voskopoj dhe Vidhkuq rrezikojnë shkatërimin. Freedom House 2018, Shqipëria vend pjesërisht i lirë korrupsionin shqetësues. Shqipëria ndër 25 shtetet me çmimin më të shtrenjtë në botë. Efekti i trashëgimisë komuniste në ndërtimin
Vrasja Ivanović shtypi botëror dyshime për një luftë të re Serbi-Kosovë. A është e mundur që socialisti Fino të jetë jo politik brenda një muaj? Editoriali ditës nga reviste Liazaj. Vrasja Oliver Ivanović. Nuk e kupton që jemi në futboll, se ndrohet bluza, si që ndrojnë lojtarët me njëri tjetrin. E ke parasysh edhe ky tash e heqet e hoqet atë PS-s, ai ishte sekretar, veç të federatës, s'ka asnjë problemi. Mirë. Nuk e beson as ti, ëh? Ta kishte hequr njërë, se s'ka hequr. Ka dhënë dorëheqjen. Kina një ofensiv për të mbushur vakumin perëndimor në Ballkan nga Bledi Lami. Intervista me takoa për dialog të mirë strukturuar për çeljen e negociatave. Ngërç nga Bujar KPG-u, Amerikan OMG, Amerika, SBA, United States. Ky që nga më Amerikan se unë, thot Lu. Kush është? Ky është Ngjela, Spartak Ngjela. Do ta dëgjosh pak zërin më vonë se të shtot Ngjela. Po, te Telegrafi, të tjerat janë, është kudo. Telegraf, skandali 2 miliard euro që fundosin Shqipërinë, vendimet arbitrare të qeverisë rrezikojnë ta çojnë vendin drejt kolapsit financiar. Fatura 14 milion euro e vlorës, një pikë uji në oqeanin që do të vërshojnë nga Strasburgu në Tiranë. Paralajmërimi i ministrit të drejtësisë për Ramën dhe sugjerimi i avokatit për dëmshpërblimin. Skënderbeu frymëzues për çdo shqiptar, sot 550 vjetori, figura e Gjergj Kastriotit në veprat shqiptare, luftrat heroike, historia ushtarake dhe rilindja kombëtare, poema e parë epike shkruar në vitet 1600 në Itali, u frymëzua nga heroi ynë. Mitingu i 27 janarit opozita, policia të mos provokoj protestuesit, plani për të sjellë në Tiranë 10 mijëra qytetar. Ndryshojnë kriteret e njësimit të ftesave dhe diplomave, dokumentet dhe tabela e konvertimit të notave. Policia që duam në kërkim pas 3 drejtuesve të lartë të vlorës, zhduket dhe oficeri që negocionte shitjen e kokainës në Tiranë. Analizë profesor Danny Roderick, Universiteti Harvardit. Pse populistët i urrejnë kufizimet e ekzekutivit me pretendimet se përfaqësojnë popullin? Në kushtet e mungesës së shtetit ligjor dhe lirive themelore civile, regjimet populiste mund ta zgjasin sundimin e tyre, duke manipuluar sipas dëshirës median dhe gjyqësorin. Koço Dana, i pothe George Soros do të thotë luftë, fillimi nga Ballkani i luftës së parë botërore me vrasjen e Franz Ferdinandit, rreziku i luftës së tretë, nxënësit e Soros, destabilizimi dhe pse Oliver Ivanović ishte lideri më i moderuar serb pas Xhinxhit. Në PD vazhdon rruga e hipokrizisë, personalitetet për cilët ka nevojë politika, Ergy Salushi, aneksimi i Vlorës, Sultan Mehmeti, fuqitë e mëdha Wilson dhe letra e Beramcurit për Leninin. Mjekësi, trajtimi i diabetit, format e shfaqjes dhe kurimi, vaj ullir lufton plakjen dhe mbrojnë zemrën. Sport, Edmond Gëzdari, kampionatin e merr Skënderbeu, Andrea Marko, dukash 100% superior për FSHF-n. Janë këto titujt kryesor të gazetës Telegraf e përditshme pavarur për ditën e sotme. Tani me një tjetër përditshme pavarur. Dalemi tashmë tek një tjetër e përditshme pavarur, 55 Rama çel fondin financiar për prishjen e protestës. Ç'është ky fond? Makti kryeministrit ka nisur të japë përgjigje, mësohet se Edi Rama ka dhënë urdhër të lëvrohet një fond financiar nga narkologaritë e tij, të cilat të shkojnë te mesazher që sulmojnë opozitën, te fjala mang që etiketojnë politikisht liderin e protestës, si dhe te anti-mitingash që përdoren për çdo rast. Çelja e fondit financiar, një stacion finali i një qeverie skizofrene, e cila s'ka mundësi të lëshojë zyrat në mënyrë normale. Jeta ime kundër fashizmit dhe komunizmit nga Kastereo Dervishi. Opozita nuk do e lejojë Ramën të heqë dëmshpërblimet familjarëve të ishte përndjekurve. Vazhdimësia, si gjithmonë, policët e kokainës largohen në drejtim të paditur. Veting dhe jo amnisti nga Sadi Hoti, kthimi i ushtrisë së vdekur greke nga Gani Mehmetaj. Rusia dhe Turqia, aleancë të shëmtuar kundër SBA-s lidhur me krijimin e forcës së armatosur kurde. Vučić, po, unë kam qenë kundërshtar personal i Ivanovićit. 17 janar 1468, 550 vjetori i vdekjes së heroit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu. Protesta e 27 janarit, manifestim për t'u dhënë zë shumicës së shqiptarëve, këto ishin titujt kryesor të kësaj të pavarur, Noli. Do dëgjosh tani se sot Ngjela. Sot, majoranca ndryshon procedurat për arrestimin e deputetëve. Rregulloria e re e kuvendit parashikon lehtësi për organin e akuzës si janë ndryshimet. Spartak Ngjela, PD-LSI të rrezikuara nga Artamarku kanë futur duart në arkën e shtetit, të korruptuarit do të shfarosen shumë shpejt. Nis vetingu për 36 gjyqtarë dhe prokurorë, emrat që mbyllën dosjet e bujshme në sitën e ndërkombëtarëve, zbardhet lista. Diti këtë listën për kë nis vetingu? Enton Dimitri, gjykata e apelit Gjirokastër. Fatos Qato, gjykata e apelit Tiranë. Ahmet Jangulli, gjykata Shkodër.
Sotiraq Lubonja, Korç, Adnan Xholi, Prokuroria e Përgjithshme, Adnan Kosova, Prokuroria e Përgjithshme, Alfred Progonati, Alma Muça, Arben Kraja, Arqile Koça, Artur Selmani, Petrit Fusha, Sokol Stojani, Thoma Jano janë gjithë Prokuroria e Përgjithshme këta. Alma Liçaj, kryetari i Gjykatës Apelit Civil Vlorë, Dritan Banushi, kryetari i Gjykatës Apelit Civil Gjirokastër, Entela Prifti në Korç, Fuat Vjerdha në Shkodër, Hysni Demiraj Tiranë, Petrit Qeno Durrës, Femi Petku, Krimet e Rënda, Dritan Peka, Prokuroria Apelit, Altin Binaj, Elvin Gjokaj, Irma Balli, Alfreda Golli, Ferdinand Elezi, Artan Bajrami, Bujar Sheshi, Admir Belishta, Agron Vavla, Albina Lako, Alfred Gjoni, Altun Qela, Alma Hoxha dhe Arben Zefi. Këta janë ata që do kalojnë në vetting. Suksese. Po. Dalçi faqe bardh. E din ata që do t'i dini ç'është sita? Po, ashtu se vi. Okej. CIA zbar dokumentet dyshime për lidhjet e Ernest Koliçit me gjermanët e italianët jashtë sigurimi luftonte agentët amerikan. Kryevepra e dramaturgjisë franceze shërbëtore të autorit Jean Genet në teatrin kombëtar eksperimental. Donald Lu rrit presionet ndaj Bashës, takon kritikët dhe aleatët e kreut demokrat për të sfumuar protestën e 27 janarit. Kë ka takuar Luja? Hape? E hapun tani? Asnjë laf, thot. Organet e reja, thirrjet e Donald Lus, kritikat e SBA-s, po se kë ka takuar, ka nisur lëvizjet, ditën e djeshme ka shkuar takim me një prej aleatëve dhe 3 nga kritikët e tij, po se kush janë? Nuk ka gjë. Jo, emra. Emri nuk ka gjë. Emra s'nuk. Pra pas skenat e kërkesës së PD-s për ndryshimin e krye prokurorit, skenar për bllokimin e organit akuzës kërkon zgjatje procedurash për 54 ditë. PS paralajmëron KLG dhe KLP do të ngrihen edhe pa PD-LSI, nuk negociojnë për ndryshim të ligjeve dhe kushtetutës. Plas konflikti PD-LSI. Tritan Sheu përplaset me kryebashkiaken e Gjirokastrës, akuza dhe sulme të forta mes palëve. Djeti këtë? Ja. Shpërthen konflikti, thot, në Gjirokastër. Murrizi ka thënë njerë jam kundër një aleancë me LSI-n. Agron Shea ka thënë LSI bashkon votat me PS në Këshillin Bashkiak të Tiranës e kanë mendjen të thesi, thot. Po Tritan Sheu atëherë. Shkak janë bërë përmbytjet dhe rëshqitja e dherave kohët e fundit, ku si pasojë disa zona të qarkut Gjirokastre janë bllokuar, ndërkohë që një pallat në këtë qytet rrezikon të shëmbet. Madje për gjitha këto, deputeti demokrat Tritan Sheu ka bërë fajtore kryebashkiaken e Gjirokastrës Zamiri Rama thon këta. S'ka problem. Do vi një ditë do ta mësoni tamam. Është femër, quhet Zamira Rami, jo Zamiri Rama. Të cilës i ka kërkuar që të reagojë, mirë, por kaq është dashur që kryebashkiakja Rama, Rami. Ti vërsulej Tritan Sheu, ti vërsulej. Ky i fundit përmes rrjeteve sociale i kërkoi kryebashkiakes së Gjirokastrës që të nxjerrë nga izolimi banorët e fshatit Zhulat, që janë bllokuar pas shëmbjes së rrugës prej disa javësh. Madje ai e thumboi Zamir Ramin duke shkruar se Bashkia e Gjirokastrës dhe kryetaria e saj duhet shojnë edhe jashtë zyrave. Sipas tij, përpara kësaj situate askush nuk po jep alarmin dhe impenjohet. Bashkia e Gjirokastrës dhe kryetaria e saj të shojnë edhe jashtë zyrave. Banorët e Zhulatit janë krejt të izoluar. Mund të komunikojnë vetëm nëpërmjet fushbardhës më këmbë për aty nga shembja e rrugës prej përmbytjeve. Palokastra rrezikohet të bllokohet nga rrëshqitja e pjesshme e rrugës deri tani. Askush nuk po jep alarmin dhe të impenjohet, ndërsa pallati i dëmtuar në Gjirokastër kërkon vendime radikale. Banorët duhet të zhvendosen provizorisht në godina të lehta dhe komode, ndërkaq bashkia me qeverinë duhet financojnë ndërtimin e një godine tjetër në një zonë të sigurt. Nga informatat që kam unë, zona ekzistuese vështirë të sigurohet afatgjatë, ka shkruar Sheu. Tani ka reaguar bashkia. Ka thënë Sqarimi i detyruar ndaj përpjekjeve për të përbaltur punën e Bashkisë Gjirokastre, po përmbytje jemi përbaltet puna, se s'ka ne gjë të keqe. Një muaj e gjysmë pas përmbytjeve të ndodhura në Gjirokastër dhe më shumë se 2 javë pas problematikës së shfaqur në lagjen punëtori, deputeti Tritan Sheu dënjoi të kthehet në zonën elektorale dhe të çojë problematikat, ndërsa në profilin në Facebook këshilloi bashkinë të dalë nga zyrat. Duke qenë se i mungon informacioni, por më tepër respekt të komunitetit, bashkia sqaron falmasave të marra, angazhimit të rreth 300 punonjësve dhe makinerive, situata emergjente e krijuar nga rreshtet e
pazakonta të 1 dhe 2 dhjetorit u përballua me sukses. Nuk patëm asnjë humbje të jetëve njerëzore, ndërkohë që u kryen 10 operacione shpëtimi, evakuimi dhe heqje uji nga bizneset dhe banesat, thuhet në njoftimin e Bashkisë Gjirokastër, që i qenë ka vërsulur bashkia Tritanshehut. Nese. Skandali i Gjirokastra dhe Voskopoja në listën e 7 vendodhjeve më të rrezikuara të trashëgimisë në Europë. Europa brenda nesh dhe Europa që na bie ndesh. Trupi pa shpirt dhe pa kokë, këmbët pa çizme, si janë bërë këto si fjalë turta popullore këto titujt. Protest apo kryengritje janë këto titujt kryesor të gazetës Sot për ditën e sotme. Dalemi tashmë me rastin e 17 janarit. Te koha jon. Qamët sulmojnë kryeministrin Rama. Shpëtimi Drizi akuzat forta kreut të qeverisë dhe tregon pazare që u bën për të nxjerrë jashtë parlamentit PD-jun. Enver Hoxha i harroi Qamët, ju i tradhtuat. Kreu i Qamëve shqiptar ironizon. Edi Rama ndonjë ditë do të na sjellë varrezat ushtarëve grek në Lezhë apo Tropoj. Edi Rama, Skënderbeu, forcë jashtëzakonshme emancipimi dhe europianizimi. Ilir Meta duhet dialog pozit-opozit i mirë përcaktuar për hapjen e negociatave. Ekzekutohet politikani serb në Kosovë, krerët e shtetit shqiptar dënojnë vrasje nga kriminal të mos ndikojnë në dialogun Serbi-Kosovë. Lulzim Basha më 27 janar, po të duan qytetarët, Edi Rama mbaron. Manastir Liu, 1500 fëmijë përfitojnë fishat e diabetit falas. Koço Kokdima në fshatin Verit, të rezistojmë kundër ekomafjes. Kryemadhi, reforma në drejtësi është e kapur nga një grup i strukturuar kriminal, qasjere politike Maqedonisë. Bota jon pas vrasjes, analist nga Frok Qupi, të ishin titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Dëgjori lindjen demokratike. Kristaqi i vari, i biri u heq dëmshpërblimin 105 milion euro për koncesionet në 2018. Basha nuk do lejojmë qeverinë të bllokoj fondet bashkë me pronarët dhe ishte përndjekurit në protest. Kush nuk pëlqen qeverinë zbulohet si terrorist në shkolla. Udhëzuesi i fundit i ministres së kryeministrit të çmendur në shkolla. Kush e vrau Ivanovicin? Ç'tot ky udhëzuesi? Digjet ç'është ky udhëzuesi? Ta lexosh? Ja ta lexoj. Tregues një në Klapa, studenti, se po e lexoj siç është, se studenti shfaq një qëndrim të fortë por të gabuar dhe sipërfaqësor rreth fesë apo politikës. Shfaqin inat ndaj politikave të qeverisjes, sidomos për politikën e jashtme. Shprehen, domethënë, po patë sherr me Ditmir Buzhatin. Yes. Shprehen jo tolerant në mënyrë agresive ndaj një kulture tjetër apo feje tjetër, përdorin ndasi të shfaqur në përdorimin e termave ne dhe ata. Marrin pjesë në forume online që lidhen me terrorizmin, ndryshojnë mënyrën e tyre të veshjes apo pamjes së jashtme, mbajnë simbole, tatuazhe, bluza, varse të cilat shprehin përkatësi ndaj një grupi. Qartësisht identifikojnë një grup tjetër si kërcënues ndaj parimeve të tyre dhe kanë tendencën që të fajsojnë atë grup për çdo problem politik apo social që hasin. Se ku është qeveria këtu? Aty është, aty. Lexoj. Kjo politika jashtme. Nuk është, a? Nese, ku di, se kuptoj. Të shqyqysh ka arrit dita që lexojmë rilindjen demokratike në brendësi. E pra, ajo është, pas Tahirit arrestohet Rama, pas kësaj. Paralajmërimi i Bashës, protesta e 27 janarit për të çliruar vendin nga krimi, janë këto titujt kryesor të rilindjes demokratike. Dalemi tashmë tek integrimi e emigrimi e vetmja shpresë kryemadhi sot shqiptarët më të varfër dhe më të papunë se kur. Kryetaria e LSI-s, ekonomia është në ditët e saj më të zeza, parat që janë injektuar në ekonominë shqiptare janë parat e drogës dhe të oligarkëve të cilët po llaborojnë pasurinë kombëtare. Kryemadhi, autorët të vendosen para drejtësisë të vijojë dialogu Kosovë-Serbi. Protesta 27 janarit për të gjithë ata shqiptar që janë të varfër, të pashpresë, që kanë shumë pak mundësi punësimi, që jetojnë dhe ushqehen më keq. Petrit Vasili, kryeministri gënjeu skandalin e 2 miliardë eurove e ka prej muajsh në tavolinë. Ilir Meta, koha për dialog të mirë strukturuar për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Klajda Gjosha ishte përndjekurit politik i vrasin me mashtrime dhe premtime boshe. Përbarim Spahiu, në shkurt fillon burgu për ujin, por qytetarët nuk furnizohen as pak. Në Shqipëri, korrupsioni vijon të mbetet problemi kryesor, demokracia është duke u tkurur. Është ky raport i fundit i Freedom House për 2018. Këto ishin titujt kryesor të integrimit dhe të gazetave për këtë ditë të mërkurë, 17 janar. Gazeta sportive nuk ka sot, nuk e di pse, kanë prej Skënderbeut. Do të kemi sërish në ditë të tjera, por gjithsesi ne për sport do të flasim më pas. Ne do të flasim më pas për sport, megjithatë ndalemi tek parashikimi i motit për ditën e sotme, pak reklam dhe kthehemi të flasim fillimisht për fruthin dhe gripin se janë më të rëndësishme.